fatmirësisht është larguar nga gjithë këto egoizmat e vogla parazgjedhore, që në fund fundit mbas marrveshjes është betejë që i kemi shpall rilindjes e Zotit Rama që është pushtet. Kjo është thelbi i marrveshjes. Plani i marrveshjes, po ndërkohë nuk keni regjistruar në zgjedhje, thotë shej. Po pikërisht për këtë punë, pra nga kjo fillon betejë bile. Nga mos regjistrimi. Si do i pamësoni zgjedhjet? Me të gjithë mënyrat, duke filluar që nga deklarimet e sotme, të kësaj që është pjesë e betejës politike, është kjo, duke mos regjistruar maksimum në partive, duke mos bërt mundur që qytetarët mos shkojnë janë zgjedhë, ditën që s'ka qytetarë që shkojnë e votojnë dhe zgjedhët kanë rënë. Dhe punë, sepse zgjedhët minimalisht, moralisht, duan gjysmë në qytetarëve që shkojnë zgjedhë. Të gjithë format nga këtu e deri ditën e zgjedhëve do të ketë mundësi edhe të mësojmë, edhe të evoluojmë gjatë rrugës, për rëndësishme është kjo, që hargu opozitar po zgjerohet për ditë me parti, me njerëz, me lëvizje, mbra parë dhe me ide, që shpesh herë nga kanë munguar, për të bërë pa mundur vazhdimin e kësaj, jo keqeverisje, po këti të sistemi, të këti lojë regjimi. Kjo është regjim. Nuk është ma thjesht, dhe më thënë një grup njerëz që keqeverisin Shqipërinë, por është një oligarkie vogël që ka kaparrut gjithë. Po ndërkohë po regjistronin edhe parti të tjera të reja të djathta, si partia e re Astrid Vatozi. Ne urojmë që kushdo që merr pjesë në betejën politike si opozitar është i mirë pritur. Kush merr pjesë pasaj thjesht për të bërë fasadë për qeverinë aktuale, besoj që kjo s'ka një vlerë të madhe, ka ekzistuar edhe përpara. Unë uroj që çdo koleg i ri që futet në jetën politike të bëhet më radh par opozitar. Ditën që bën opozitarin i ka të thjeshta e të moralshme të gjitha. Reforma që mendojmë ne është 360 gradë. Përfshin sigurisht sistemin zgjedhor, sepse politikat burojnë nga sistemi zgjedhor, më thënë format e qeverisjes, sigurisht sistemi kushtetus, që duham të i balancojmë pushtetet, të i vejmë mandate kufizuese, të gjithë këto tema janë brënda kësaj marrëveshje politike, dhe në i farë mënyre këto janë këmbët që e mbajnë këtë tryezë bashkëpunimi gjallë, shëndryshe dorëzohesh kjo.